Në 30 ditë të muaj të bekuar të Ramazanit, nata e kadrit është ajo në të cilën nisi zbritja e Kuranit, i fundit libër i shenjt për njerëzimin, një natë e madhërishme, që mbledh të gjithë besimtarët në lutje dhe dua, drejtuar krijuesit të gjithësisë. U quajt kadr, sepse kjo është një natë e lartë tek i madhi Zot, dhe në të, falen gjunahet më së shumti dhe mbulohen të këqijat, pra kjo është natë e mëshirës. Nata e katrit është përjetuar masivisht nga muslimanët në mbar trojet shqiptare. Për të dytin vit radhazi, nata e katrit ka mbledhur me qindra besimtar në bulevardin dëshmorët e kombit në Tiranë në faljen e teravive. Për rreth 3 orë, ata kanë përjetuar emocione krejt të veçanta, duke ju drejtuar Zotit me lutje për familjen, njerëzit më të dashur, të afërmit dhe për të gjithë popullin shqiptar. Krahas faljes së namazit të jacis dhe teravis, kjo natë u shoqërua edhe me ligjërata nga drejtues të komunitetit musliman shqiptar, të cilët kanë uruar besimtarët për më shumë begati në familjet e tyre, jo vetëm këtë natë, por gjatë gjithë vitit. Kryetari Skënder Bruçaj vlerëson se nata e kadrit shënon nivelin më të lartë të triumfit të së mirës ndaj së keqes. Ai bëri thirrje besimtarëve musliman të jenë më pranë njëri tjetrit në jetën e përditshme, duke dhuruar sa më shumë dashuri. Në Kur'an, Zoti na tregon se shpirti buron nga veta i, nga fryma e tij hyjnore. Duke qenë tillë, shpirti punon jetë dhe i kryen funksionet e veta vetëm duke ruajtur kontaktet me qiellin, me hyjnoren, pra me Zotin, krijuesin e gjithësisë. Gjatë këti muaj, njëri u merë në kontrol total, po thuj se të gjitha veprat e ti. Shohim që gjatë atë gjirimit, besimtari i ka ndërgjegjen të zjuar me shumë se kur dëherë. Distancimi nga instiktet më të natyrshme të njëri u, është një motiv që njëri u distancohet nga çdo tjetër e keqe. Në ata e kadit shënon nivelin më të lartë të triumfit, të mirës dhe të keqes. Në ata e kadit është një natë simbolike, pasi në këtë natë filloi shpallja e Kuranit fisnik, urrëfyesi i muslimanëve në mbar botën. Për këtë, Zoti e konsideron këtë natë më të mirë se njëmi muaj. Ky muaj i shenjt i cili në prak është në prak për të na thënë dam të mirë për këtë vit, është një model i cili na tregon si duhet të jetojmë 11 muajt e tjerë. Marrëdhënia jonë me Zotin dhe njerëzit që jetojmë duhet të vazhdojë të jetë në të njëjtën mënyrë siç e përjetuam gjatë muajit të Ramazanit. Në natën e kadrit, engjëjt zbresin mbi tokë dhe luten për njerëzimin. Ndaj në këtë natë falen të gjitha mëkatet, jo vetëm për besimtarët e devotshëm, por për të gjithë ata që i drejtohen Zotit me lutje. Nata e kadrit është e vetëm një natë që përmendet në Kur'anin familjar. Bashkë me sekretet e panumërta që mund të mbajë kjo natë, ku zbresin në kokë me miliona dhe me miliarda melek, të ëngjëj, të cilët i lutën Allahut për besimtarët. Për ata që i kërkojnë Allahut në këtë natë, për ata që i kërkojnë sot, i lutem për ju, lutem për ne, për mirësi dhe begati dhe paqe e pafundit. Allahu i falë të gjitha mëkatet në këtë natë, sepse kështu thot profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të. Ai i falë të gjitha ata që i drejtojnë atij me këndes, me sinqeritet dhe me fjalë zemrën. Sot është nata që Allahu falë dhuron pa shkak, dhuron pa kusht, mjafton të kërkosh, mjafton të duash, kërko dhe do të jepet. Sonë të nuk jepet si pas meritokracisë, por jetë të gjithë dhe atyre që të besimi kërkojnë Allahut. Të pasurit dhe të varfit, mëkatarit dhe të devotshmit, të diturit dhe të paditurit. Sonë të është amnisti totale, për të gjithë ata që kërkojnë me përshpirtje e me besim në faljen dinore. Nëse një besimtar është shumë i zellshëm për t'u bindur Allahut dhe për të shtuar veprat e mira në regjistrin e tij, ai duhet të përpiqet që të takohet me natën e kadrit dhe ta kalojë atë në adhurim dhe në bindje ndaj Zotit. Nëse kjo do t'i pranohet atij, të gjitha gjunahet e mëparshme do t'i falen. Por fenomen shqetësues sot është fakti se njerëzit nuk kërkojnë faljen e Allahut për veprimet e tyre. O Zot, ti je falës. O Zot, ti e donaj shumë më shumë se sa gjithçka tjetër ndoshta falje. Na falë ne
gjithës bashk. Nëse shoqëria sot ka në një smundje më të madhe se sa mos kërkimi i faljes, le të jemi gabuar. Nëse shoqëria nuk gjen guximin që të përballet, apo në raport me tjetrin ta gjej veten përmes faljes, qofshin ne të gabuar. Por ajo që na afron tek Zoti dhe na afron tek njëri tjetri është vetëm falja. Falja për pamundësinë e asaj që nuk kemi shërbyer sa duhet. Falja për atë që kemi, me apo pa hirë, ne gjizhuar ndoshta familjen. Falja për atë ndoshta, se fëmijën tonë për vite apo për vite tëra e kemi ne gjizhuar. Falja për atë ndoshta, se detyra apo përgjegjësia që është ngarkuar e kemi lënë hije. Falja për atë ndoshta, se nuk kemi qenë aq dashur të sinqert me njëri tjetrin, me qytetarin, me fëmijën, dhe me cilin do qoftë, qoftë edhe pse jo i tjetrit besim. Kjo është nata e paqes për njerëzimin. Në këtë botë ku mbizotrojnë luftrat dhe dhuna, njeriu duhet i drejtohet Zotit me lutje dhe dua, duke kërkuar paqe dhe harmoni. Sot fytyra do të jetë buzëqesh. Po sot nuk mund të mbylli zemrën njeriu ndaj Zotit që na ka krijuar. Sot shpirtrat burojnë dashuri për të madhin Zot. Sot mendja do të jetë qartë me vizion e qiellit dhe shumë logjike. Sot është 27-a dhe shpresohet shumë të jetë nata e katërt. U mundum gjithë Ramazanin me qenë afër të Madhit Zot. Sot është një nga netët më të mëdha të këtij Ramazani dhe ne shpresojmë shumë që fuqi ploti që i dashur jon, ka hiqur krijoi neve për intriton dhe gjithë botën 7 miliard sa janë sot, që neve do të na shikojë me fatin e tij, me mëshirën e tij. Dhe zë motrën nderuara, për këtë është terapia. Për këtë janë lutjet, për këtë janë këto përmendje që i bëjmë atij. Po sot është nata e vërtetë që ne shikojmë çdo gjë duke atribut Madhit Zot, dhe duke thënë sa i madh je o fuqiplotë i gjithë fuqishëm i gjithë pushtetshëm që ke krijuar një krijim madhështor qejt edhe tokën çka ka brenda tyre, qejt edhe tokën dhe çka ka jashtë tyre. Nata e katrit është shansi më i mirë që njeriu të jetë sa më pranë Zotit. Mesazhet e kësaj nate janë aktuale në çdo kohë, që prej zbritjes së Kuranit mbi tokë e deri në ditët tona. Nata e katrit ka shansi dhe mundësia e madhe që Allahu manush i ka dhënë robit që të afrohet tek Zoti i gjithësisë dhe të lartësohet në grada më të larta të kënaqësisë Allahu manush. A ka pujarim më të madhe se sa kaq? A ka mëshirë më të madhe se sa kaq? A ka ofertë më të madhe se sa kaq? A ka dhënje dhe rrizë dhe furnizim më të madhe se sa kaq? A ka mundësi më të madhe se sa kaq për robin? Adhurimi i një nate të Allahu manush ka vlerë më shumë se sa adhurimi 83 vjetëve. Dhe e dini sepse erdhi kjo vlerë, dhe e dini sepse është pynder i madh për Allahut manushëm për robët e tij, për shkak të shqetësimit të sinqert të shokëve të pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam, për të fituar sa më shumë sevape dhe afërsi me Zotin. Dëgjua pejgamberin alayhi salatu wasalam të thotë se dikush në popullin e mëparshëm ka adhuruar Allahun e manushëm dhe është bindur atij 83 vjet. Dikush i ka thënë pejgamberit Zotit, ne 83 vjet nuk kemi jetën. Si mund të arrinë të gratë se vapi dhe afërsie në Zotin dhe Allahu manushën pa për djegje të sinqert në zemrat e këtyre robëve dhe i zbriti Allahu manushën për nga mberit Muhammed alayhi salatu wasalam surat Qadr inna anzalna fi sittati laylat al-qadr. Ne kemi zbritur Kur'anin në natën e Qadrit. Wa ma adraka ma laylatul qadr. E ku e dini ti se ç'është nata e Qadrit? Laylatul qadr khairun min alf shahr. Nata e Qadrit është më e mirë se sa 1000 muaj. Do me thënë më e mirë se sa 83 vjetë e disa muaj. Pa se vapin i adhurimit në këtë natë është shumë i madhë. Mesazhi i fundit, një natë më e madhe se sa vetë jeta. Një natë më e madhe se sa vetë jeta. Më me peshe sa vetë jeta. Më e rëndësishme se sa vetë jeta edhe më tepër se sa jeta. Nata e Kadrit përkon në ditën e 27 të muajt kalendarik të Ramazanit, por si pas transmitimit të profetit Muhammed, ajo është një natë e fsheht që duhet kërkuar në 10 ditët e fundit të Ramazanit. Në transmitimet kuranore, thuhet se Zoti në këtë natë e ka mëshirën të pafundme për besimtarët. اهدنا الصراط المستقيم صراط